ose që juna jemi në fillim të këtij muaji begatshëm, agjërimi i Ramazanit ka qenë prej shtyllave të Islamit, shtylla e mesme, që mundemi me thonë se shtylla e pjekurisë, apo zanafillës së pjekurisë së muslimanëve në Medinë. Kur e lexon njëri Muhamedit alayhi salatu wassalam, sigurt e keni lexuar. Spaku, ndonjë broshurë të vogël biografisë Muhamedit dhe sa më keni pa. Keni lexuar. Ti e sheh se Muhamedi alayhi salatu wassalam Allahu xhalla xhelaluhu i rigati. Për së cilën punë. Nuk është se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka qenë i mëshëm, inteligjent, edhe vetëm inteligjenca e ka bëhat. Jo, ai ka qenë inteligjent, por Allahu xhalla xhelaluhu e ka ruajt. Prandaj ti e sheh se Allahu xhalla xhelaluhu thot fa'awa wajadaka dallan. Ka gjetë Allahu ti devijum, fahadat ka udhzu, ka gjetë fukarat, ka përkra. Dhe ti e sheh ata se Allahu xhalla xhelaluhu e ruajt. Kush e lexon sirën, ti e sheh se inayatullah, kujdesi i Allahut për ata është 1,000,000%. E po, pse nuk e mendojnë edhe të kundërtën për neve, nuk kujdesin Allahu xhalla xhelaluhu edhe për neve. Me po, kujdesi i Allahut subhanahu wa taala për secilin njeri është diku. Nëse na e përçmojmë, nënçmojmë kujdesin e Allahut për neve, atë një herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë, ti s'e ke kuptuar mesazhin. Që do të thotë se agjërimi është ibadeti i pjekurisë. Ai shumë interesant është. Këto 5 shtylla krejt me shikues se kur kanë ardhur si obligim, dihet shahadeti me një herë ka ardhur. E para është tauhidi. Njësimin i Allahu xhalla xhelaluhu. Namazi më njëherë. Po agjërimi si agjërim është ai i cili të lidh me Allahun xhalla xhelaluhu direkt. Se çati po ashtu, zakati është përmend edhe në Mekë. I po nuk ka qenë në këtë formën që e njohim në Ramazan që japin njerëzit. Ka qenë në formën e sadakas. Dhe në fund është haxhi, që haxhin duhet me kuptu si kongres botëror i muslimanëve krejt. Çfarë duhet me kuptu? Në këtë gjuhën bashkëkohore që e ka njerëzit, ajo nuk është vetëm ibadet që thotë Sheikh Abdul Qadir Al-Nauti, është kongres edhe summit edhe lidhje e krejt botës muslimane. Prandaj kur e kujtojnë ana atë pjesë se Allahu xhalla xhelalu ka na kujdes për temat, madje edhe mendimet e vetë Muhamedit alayhi salatu wassalam, ju dinë se ka dashur shku muzikë. A njëri ka qenë. Krejt rinia ka shkuar atë vat, ka qenë interesant me shku ndarsën të filani, ndarsën. Se me ka qenë fshat, me shku ndarsën të njëri, interesant apo? Por Allahu xhalla xhelalu 3 herë me rend e zgjumi Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ti e sheh se Allahu xhalla xhelalu kujdeset për atë Bedr, kujdeset për atë Nuhud, kujdeset në Khandaq, kujdeset në krejt sendet. Edhe shtatën e vdekjes madje. Madje kujdeset Allahu xhalla xhelaluhu për atë, edhe vendin se ku do të ndalet Kasua, devja. Apo? Edhe për Medinën, Yathribin, edhe për Mekkën, ku do të vjen gjeografia aty. Thatësia aty vendi krejt. Ai vend të ardhmën çfarë roli ka me pas krejt të sendet. Pse përmendi këto, mund të them po ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, vallahi edhe për ne është. Ti edhe unë nuk e uzu kot. Ana mos gabon me nënçmu oborin e xhamisë, ne nuk në obor xhamisë. Jo këtu mrena në obor xhamisë. Dikush këtu pari të na, për imamave të tuaj, edhe sot e sot, madje si jap hakin mihrabit, Allahu xhalla xhalla do më udhëzon idealat. Ky si ka dhënë hakin. Ama kështu janë edhe në jetën. Kjo mund të ndodhë me fëmijët e tanë. Nëse hapni hakin një senit, Allahu xhalla xhalla ndërhin. Sepse Allahu xhalla xhalla i ka ligjet e vetë në dunjë. Ajo çka duhet me kuptuar prej agjërimit, se agjërimi është ibadet i pjekurisë. Agjërimi është ibadet i pjekurisë. Unë pjek. Krejt fikhu islam, krejt dispozitat në islam, historia e Muhamedit alayhis salam, agjërimin që bën është sani pjekurisë. Njëri i pjekur, që e pjek me një zanat, të i mshel sytë dhe punon të ata, se s'ki problem. Një ploskaxhi apo dikush i punon zdërtar, çka do të punon? Ai çaq i pjek që është nga zanatin e vet, ai mshel sytë dhe se ka problem hiç. Edhe na do të bëjmë jetën tonë. Prandaj, presendeve kryesore që do të mësu për agjërimit është cilat tema na i vendos neve shejtani në rrugë. Çka mendojnë? Ka duhet me shkuar.
Jo çdo gjë që është atraktive, që na duket interesant neve dhe duhet të shkojmë mas asaj mirë. Jo çdo temë dhe polemikë që çelet dhe debat duhet edhe më folë më njëherë. Prandaj ka ardhur te agjerimi nga Muhamedi alayhi salatu wassalam që wa in jadalaka aw qatalaka ahad faqul inni sa'im. Nëse të lufton dikush tu jam agjerush. Se ibadeti i pjekurisë është agjerimi. Kjo është mesazhi. Ndaj Allahu xhalla xhalla ka thonë la'allakum tattaqun. Që ju jeni më të devotshëm. Ta shpesh në mënyrë klasike e shpjegojnë. Më të devotshëm i pas tut Allahit veç. Tut Allahit po ti kemi tut Allahu në temat ngryje, në temat që i bëjnë, dispozitat që i marrin, polemika që i bëjnë, mënyrën se si folna. Sepse mendimet edhe temat që ne formon dikush neve në kokë, ato janë rrugë dhe GPS. Ka i të shku. Kretë neve në ndodhë tash që rrugës që vina, pse hina me krena semafora fullt, pse hina krena se vloq, pse hina krena se mëzu policia, pse hina nali, më vërnë e filonin e takova. Dhe më thonë, du të mendu pak maharat ka po hina. Nëse jeta e përdishme rrugë të shkupit, po të azojnë rrugën ti edhe të vënosh, para me ndo këtë rrugë të mendimeve këtë. Tu ka ma shumë rrugë të mendimeve. Prandaj mos shko ma sendeve të pa pjekta. Du mu pjek. Sahabet radiallahu anhum 15 vjet i kanë pas, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka shehu pjekurin. Me 15 vjet të pjekt kanë qenë. 16 vjet, 17 të pjekt kanë qenë ata. A mune me përmendu Amr ibn Asi me djalin e vet i ka dallim 12 vjet. Abdullah ibn Amr ibn Asi ka o shty me sahabët të mëdhej, sa që është bëj ibadetia më i madh. Ka xheru për ditë. Ama ka qenë normal i pa pjekt në atë vakt, ka thonë kur plak, pastaj ka thonë ja lejteni kabil të rukhsat e Rasulillah. Ta kisha pranuar lejesën e pejgamberit se ka xheru një ditë po një ditë jo, hiç panal, deri në fund jetës. Deri në fund jetës. A pejgamberi sa më ka ditë se ka qenë i pjekt, apo mos be djalë se i ri tash, i entuziast, i fortë, i krejt, mos be djalë. Ai thot, në fund jetës ta kisha pranuar. Po flasim për ibadet. Para më për punë tjera. Prandaj nuk mjafton vetëm njohja e dispozitave, mësova këtë mesele, edu këtë mesele, e çova gishtin, i mora dosenet, tamam. Ajo është pjesë e nevojës njëri, e ndjen një farë nevoja dhe e ban njëri. Ama du të mu pjekë. Prandaj agjerimet e Ramazanit me vjet, shëstin për neve vetë, sa agjerime i kije, 14 i kam, alhamdulillah. 41, si vjetë. Super. Po së nga ka pjekë ajo. Agjerimet e Ramazanit du të me nga pjekë. Sepse është ibadet i pjekurijës. Andaj Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mas shumti edhe sahabët tjerë që kanë përfituar nga mësimet, nga xhamia, nga ndeja me njëri tjetrin, ka qenë pjekuria e fekut, pjekuria e akidës, pjekuria e mendimeve dhe temave që duhet me zgjedh njërin kokën e vet. Edhe kundërta, ti mund të shpëgjej edhe dietar ndoshta, a xhami. Po. I mbosht me informata këtë pa xhami. Madje mund të shpëgjej në libra të dietarëve, që është normale kjo prap, sende çesharake. E ka një ligjërat Sheikh Abdul Qadir Arnauti, full me sende çesharake për dietarët. Duke dashur me tregu ata se nuk pasohen çoras se ka sende. Na përmendëm një ditë Ibn Hazmi, dietar shumë i madh, faqih më të madh shnosh, s'ka më. Ai thot, kush e ka numra, Zai, me safas edhe bërgas, do të me qitë krajnë jashtë. Djetarë që ka shpjegu libe, thot, po s'ka qenë haqë kur njerë, se në teki. Ma të që djetarë shumë i madhë. Që të thosin, vetë njeri kër i shenë djetarë si djetarë, të ndëj, ndë njëherë, mrenda asaj gjenë papjekuria atje. Po ne mos e pasa bratje. Në papjekuria ati, mos e pasa, se papjekuria. Ajamillak, që këndër. Se ajami në arabishtë, më thonë i huj. Ajami, dhe më thonë, kështë në arabishtë nuk se kam so mirë, dhe më thonë, se nuk i di temat të manë si duhet. Ajami, pre kësaj kam betë. Në kretë kina ajamillak, diçka pre asaj mbet. Sa që Ibn Gjauzi, rahimahullah, ka shkujt liber, akhbarul me gjanin, lajmet e budalve. Të dhe kretë në njerëzit, anë të metë shmitë, të kina na i budallakina. E vërtejta kjo, du të më bushme. Ajërimi është ibadet i të emmulit.
i meditimit. Ne duhet me meditu thellë, edhe me bë pyetje tamam, edhe mi po mendimet tona kanë të shku, vendimet tona në jetë kanë të shku. Ka kena rrugën, sepse jeta është shumë e shkurtër se shpesh herë njëri disa mendime që ka hengë dhe sundaj. Ki hin disa mendime, nuk mërësh me dalë. Ti ki hin, po me dalë qish. Ti e gjenë Fakhruddin Razi, ma djeve Imam Ghazaliun, dhe djetarë të shumë të mëdhej, djetarë kanë qenë, po ka hin me diçka që s'ka mujt me dalë. Se që Raziun në fund tjetës vete ka thonë ata. Ka thonë, kisha pas merak me vdek ala aqidati ajaizi Bukhara, kisha pas merak me vdek në akidën e plakave të Bukharës, po s'm po vdes, se kanë hima ato mendime taj. Edhe një jetë krejt, na du me po Rasulullah a.s. Ate kina imam. Na ate kina imam. Qëfar mendime kishte Rasulullah a.s. Ti kur e lexon sirën, vallai, përmes veprave të Rasulullah a.s. ti ja gjen edhe mendimet e tij. Ja gjen. Që kur ka dash me vit një djalë të ri, i cili e ban ibadet, ka shkuar Halipaj, një sahabi, dhe ka gjetur duke bëj ibadet. Dhe i ka thonë për shembull, si e ki zemrën ti? Apo si e ki imanin ti? Direkt. Apo kur i ka thonë sahabëve mas namazit sabat, o këti ka xhamati, ka qenë shumë i thjesht, i ka thonë, o ju shoktemi, a ka pa ëndër dikush? Nëse ka pa ëndër, ka shpjegu, se ëndrat janë shpallje, dhe ëndrat tregojnë për ëndjet e njerëzve, dhe temat që i kanë, dhe mohabetet që i kanë. Nëse s'ka pas, fa tekellemu fi ejamil arab, kanë fol për historinë e arabëve. Që neve sot, këna me zlise, na thëna, hoxha nisja fol diçka. Edhe me fol për dunja pak diçka, po me zlisë dunjas, ata kanë fol. Edhe ata kanë fol histori. Filani filan vitin ka bo këtë luft, filani e ka vra filanin, o kon filan rasti, filan fisi, filan besën e ka thije. Mohabet kanë bërë ata, në xhami. Ama me rëndësi ka qenë se Rasulullah a.s. ka qenë ai vëzhguesi kryesor i mendjeve, e ka ditë në mend çka kanë sahabët. Prej më të voglit deri në më të madh. I ka shikuar xhamatin edhe ka ditë prej rrethit prej krejt se çfarë mendime dhe çfarë pyetje kanë këta dhe çfarë pjekuri kanë. Edhe në bazë pjekurisë ka afru. Omar ibn Khattabi ka pranuar Islamin vitin e 6. Që do të thonë se para Omar ibn Khattabit ka pas shumë tjerë, ama Omar ibn Khattabi ka qenë i pjekt. Kush ka pjek Omar ibn Khattabi? Ka qenë kadin të Quraysh. Baba vet, thot, s'm ka lënë Khattabit të mërreje, s'm ka lënë natë e ditë. Edhe o pjek. Edhe sahabët tjerë radiallahu anhu. Zubair ibn Awam radiallahu anhu, e tjerë prej sahabëve, këto ashra mubashirin i karakterizojnë ata se kanë qenë shumë pjekt. Sepse kur është njeri i pjekt, edhe shumë i pjekt, ai jep më të mirën prej mendimeve, prej temave që i ka. Andaj, agjerimi si agjerimi duhet me na shërby neve se është muaj i leximit të Kuranit dhe muaj i meditimit, e këto meditime dhe këto mohabete që i bëjnë duhet me qenë shumë të thjeshta. Unë e di që në njëherë, për shembull, njeri i xhami, i ki vjet, për shembull, ti si djalë me thonë, shko me djalë në i bleni një sakt që ti kemi shku të ndajt. Ti tjetër më thonë, shko të hec. Normal është. Ama dhe mendimet tona nuk duhet me ndajt vetë sa. Duhet më ndalë pak të herë. Duhet me mendua. Edhe kjo shkollë e Muhamedit alayhis salam ka vazhduar te Abu Bakri. Kjo shkollë ka vazhduar te Omar ibn Khattabi. Andaj Omar ibn Khattabi radiallahu anhu ka thonë në atë vakt kur kom pas nevojë për një mendim më të shpejt, riti kom vet. Mendim më të shpejt, i rivit jep mendim më një herë. Nash edhe budallas ta jap në rama. Mira, ec. Ama kur është dosh në mendim i pjeks, se me trevin se s'de. Nuk, oj ta jap mendimin. Im shojna, ec. Mira. Kur është dosh në mendim më i ngadalshëm, kom vet në tjetrit. Ama do të më pjek. Edhe nuk do të më lejue me të shijume se jeta është shumë e shkurt, në lëkurën tonë me shijue, mu djek. Edhe kur përmena dietar që janë zhyt në Islam, ne i dojna dietar krejt. Po jo çdo dietar në gjithë çka ka menduar, çka ka shkruar, edhe me jot. Ja. Se nuk është e pjekta. Andaj na duhen çësjet e pejgamberit alayhis salam, edhe mojni me këta se ibadetet që i bëjna janë maqule, logjike. Madje edhe vetë shahadeti la ilaha illallah, ka logjik. Logjik njëtën e përditshme. Që mos ti e shetë të përëndimin, të shkenca ato që i kanë, ato e shohin botën materialiste, vëlla. S'ka ta shpirt. Material, mu që kam bje, edhe që kam jep edhe qaq.
Në islam nuk është ashtu. Shahadeti la ilaha illallah. Nëse folën në aspektin e ahiretit, ta e xhenetin, besimin në Allah, bën muahid, Jezusi Allahut. Ndonjëherë çka më jep mua, shahadeti la ilaha illallah, mëson tyje kur mos më kur fal kujna, hiç. Këta e ka ndonjë. On qoftë si individ, qoftë si xhamat, qoftë si xhami, qoftë si diçka më e madhe, on nuk i mvarr nga pitjetrit. Si të mvarrash dhe më thon pitjetrit, ti i dopt. Shahadeti la ilaha illallah bën më të fortin. Namazi Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, namazit largon për të keqës. Se kur non kapuçin të sinë, bando gjuna, jas. Me kapuç. Me namaz. Pi namazit të dot, largon për të këqijave. Besin të vogla, vjen agjerimi. Që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dali i ri duhet të agjerua. Agjerimi është ajo pjekuria, ti e mrin pjekurin, duke qenë djali i ri. Tu agjerua, një ditë po, një ditë jo. Provoje si djali i ri, një ditë po, një javë të agjer. Një djali, një javë. Jo ma shumë, mënesh me bukta. Një ditë po, një ditë jo. Provoje. Këshire që ka bësh. Provoje fa namaz natë, një javë. Një javë. Këshire që ka bësh. Sa i pjekë bësh. Provoje lezo libra, ka 4-5 sahat në ditë. Ama kur mos e shëndra, qëllimi kryesor në libër ti, se lexova çka çunë, çka morra vesh me libra, se vesh lexova ka përceva. Provoje sadaka dhe bën pasuri për me dhënë zeqat, se kjo është qëllimi, ekonomia është. Zeqat janë ekonomia. Të ne e kuptojnë veç ibadet, është naftë së barët, që të shpija. Prandaj u atrash në qafën shpesh herë fukarave në. Hape t'i djallë, haj shkoj harxha ato, haj mirë. Ma t'i ka njerëzit në haram biliqin. Nuk ka qëllimi zeqatit e. Për haxhin mos folna, thash haxhi është kongres, summit, diçka më e madhe. Po këtë këto ibadete kanë kuptimin e vet në Islam. Edhe duhet atë kuptim me u bo të pjekt, me u pjek. Se për ndryshe nëse nuk pjekmi, besna qështu, a gjami. Ti mund është me pas, 60 vjetë, hala ki menin u që tërmavit. Hala ki qatë menin. 60 mund është me pas, 70, që ta e ki hala. Sahabët radiallahu anhum, tabi'ind, atbaj tabi'ind, ata ka jetu në Medine, menën e ka pas në Marakaj. A ka jetu në Medine, menën e Egypt e ka pas. A ka jetu në Medine, menën në Sham e ka pas. Dhe ka mendu, i ka mendu se. Dhe ndryshe s'ka ditë. Si së më shpetit, sahabi e tabi'in, ndryshe. Hati që pilojnë atë sahabët. Kënë dëgju Asad ibn Furat, prej nëzansave të Imam Malikut, rahimahullah. Djetar që i pari e ka formuat zejtunën, universitetin e parë në botë, në Tunizi. Po s'ka mjaftu në kaqë. A i ka qenë çlirimtari Sicilijës, edhe Sicilinë e mafjashve, Palermo. 250 vjetë muslimanët e kanë pas. Palermo i ka pas 200 xhamia. Kryeqyteti i Sicilisë, Palermo, keni dëgjuar? Sigurt të rritë, mafjashtë. Keni dëgjuar? Palermo 250 muslimanë. Ata janë tegër se kanë qenë muslimanë, ADN-n e muslimanëve kanë. Se nuk ka rasijet e kërsin që e kanë ata. Se muslimanët që e kanë adrenalinë më naltë. Nëse shkon më ka përëndimit, ti e gjenë atë pjesën e ka umilutit që dalin mëstaj. Që është për hapat. Në Sicili, janë kanë muslimanët. Asad ibn Furat kanë. Pjekuri shumë të madhe kanë pas. Musa bin Nasirin dhe këtë muslimanët. Nëse i merë prej kolosëve të muslimanëve, ti me gjithë pjekuri. Ibn Mubarak, rahimahullah, me më përshimë. Ti si musliman, sot për shembull si dietar ti, ai ka muhaddith, po ti se je si muhaddith, jeni pjekt. Sufjan al-Thawri, ai muhaddith, 1 milion hadithi ka ditë. Po ma shumë e njohim na se jeni pjekt. Madje edhe nëse e Abu Hanifën të fikhi vet, jeni pjekt. Abu Yusufin, jeni pjekt. Muhammad ibn Hasan, Shaybani, jeni pjekt. Imam Ahmedin të kefunit, ne njohim as muhaddith, apo 700 hadithi, jeni pjekt. Imam Bukhariun, jeni pjekt. Gjejmë një dietar për dietarëve të persekutuar të hekt, për mi pjekt, dhe na duhet të përfitojmë shumë për pjekurisë. Shejt Kutubi, jeni pjekt. Vllai vet, jeni pjekt. Dhe njerëzit shumë plot kolos në Islam që jetojnë në kohën e Zotit, pjekuria është diçka më e madhe dhe kur nuk mundesh me gjetë se kjo ka fundin, më thonë. Kjo ka fundi i pjekurisë. Shikoj se në kohën e Zotit na jetojnë në kohën e informatave. Kjo informata ka me në bo, edhe ma agjami. Informat për një informat.
Po më shumë se çfarë ti bie s'dete. Po s'është i pjekt. Do mu pjek. Se ajo pjekuri ka qenë me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu xhalla xhelalu s'ka ardhur shpallje taj para 40 vite. E mund të paramendu kur ka ndryer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam çfarë pjekuri ka pas. Ditë të vdekjes çfarë pjekuri ka pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prandaj prej agjerimit ta nxjerrim ta prej meditimit, se agjerimi shkon zbashku me meditimin e Kuranit, ta nxjerrna pjekurin e vetes tonë. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bani Allah.